duhet jemi rikthyer pra me sa duket në mënyrë kështu komplet të çuditshme, po merreshim dhe me koordinime gjëra të tjera. Faleminderit që erdhe kështu pa na thënë. Miq të dashur, përveç ligjit të ri për duanin, ka pasur në fakt një sherr tjetër të çuditshëm, është diskutimi për ligjin e rinis dhe kemi një gjysmë të riu që ka mbrojtur palën tjetër, grupin e interesit që do të jenë të rinë. Claudio Pula nga shoqëria civile. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Shumë faleminderit për ftesën. Faleminderit që e pranove kështu në last minute, si thon fjalës. Çështja është çfarë ndodhi dhe çfarë po ndodh me ligjin e rinis. Në fakt është diskutim shumë i gjatë që shoqëria civile, rinia e ka nisur prej vitesh. Dua të bëj një hyrje shumë të shkurtër për sa i përket çfarë është ligji i rinis, kur ka filluar puna etj. Për të gjithë teleshikuesit dhe dëgjuesit që na ndjekin. Ligji i rinis është një nismë. Ligji i rinis është një nismë e shoqërisë civile këtu dhe 10 vite më përpara. Por puna intensive ka filluar prej vitit 2015 nga një rrjet rinor që është rrjeti kombëtar i të rinjve. E theksoj, është një punë në bazë vullnetare pa marrë kokëleku, si thot populli. Për t'i dhënë të rinjve një ligj, jo, as pak, nuk është e vënë çështja e lekut, është çështja e vënë që të rinjt të mundet të kenë një ligj cilësor për të rinjt. Për sa i përket punës, filluam që në 2015 me takime konsultuese në 12 qarqet e Shqipërisë, kemi shkuar, kemi takuar të rinje të reja, organizata rinore, forume politike rinore në çdo cep të Shqipërisë për të diskutuar se çfarë problematika kishin të rinjt dhe se çfarë ata dëshironin që ky ligj për të rinjt, duke qenë se ishin një ndër vendet e fundit në rajon që nuk kishim një ligj për rinin, të mundet që të hartoheshe një ligj që do t'ju vinte në ndihmë dhe do të kishte risi. Tani për të gjithë ndjekësit e mund më thonë për çfarë është ky ligj i rinis dhe pse na duhet ky ligj për rinin. Normalisht kemi shumë ligje sektoriale që mund të jetë ligji i punësimit, mund të jetë ligji i vullnetarizmit, ligji për edukimin, për arsimin e lartë etj. Të cilët nuk duket sikur kanë pasur efekt ke rinia me fjalë. Që janë shumë të shpërndar, e përfshin rinin, ligji e voni shëndetësisë, por nga ana tjetër nuk e qëndërzon të rinjt. Në Shqipëri, që do të thotë kemi shërbime pafund, por kur vjen puna se çfarë marrin të rinjt konkretisht, ngren duar lart dhe thonë nuk e dim çfarë marrim, nuk e dim më se çfarë bëhet për ne, nuk e dim se çfarë ofrohet, dhe ne donim që ky ligj për të rinjt të rregullonte paksa të gjitha shërbimet, politikat rinore, ligjet sektoriale për sa i përket ofrimit për të rinjt në Shqipëri, dhe donim që në një farë mënyrë ti përmblidhnim dhe ti qëndërzonim. Dhe sigurisht gjitha këto keni paraqitur pranë. Kjo është paraqitur që në 2015 deri në 2017 bëm një punë intensive dhe hartuam një draft projekt ligji për rinin që vërtet e theksoj është mjaft cilësor që pasqyronte çdo lloj problematike, por çdo lloj kërkese për të rinj. Nga ana tjetër, çudia jon edhe vlen për ta theksuar është fakti që në momentin që neve kemi ftuar institucionet përkatëse që punojnë për të rinjt, konkretisht Ministrinë e Arsimit, Sportit dhe Rinisë që realisht e përgëzoj për bashkëpunimet që ka me shoqërinë civile dhe me të rinjt, por nga ana tjetër në këtë moment nuk e pam bashkëpunime. Tani një sekond. Në momentin një sekond, marrim gjërat me radhë. Me sa info kam unë, modeste, se nuk është se jam gazetar cilësor dhe serioz, projekt ligji që është aktualisht në diskutim ka qenë i përpiluar nga Ministria e Arsimit dhe madje nga zëvendës ministri i kohës asaj kohe Pati Kolgega. Nëse nuk jam i shumë i sakt. E di, jo kaq thjesht do të tregoja që e di. Që të qartësojmë. Çështja është pse ju e keni pasur, po themi, po e marr kot pa pas një lidhje direkte. Pra pse deri në momentin që pa u ndruar administrata e shkuar e Ministrisë së Arsimit e kishit këtë nivel bashkëpunimi dhe tani problemi qëndron problemi qëndron edhe më përpara. Ose më saktë vonë përpara se të bëhej ndryshimi. Ne në fund të vitit 2017-2018, fillim 2018, ne kishim një produkt cilësor, projekt ligjin për rinin. Dhe ne në një farë mënyre i ofruam bashkëpunimin dhe i kërkuam bashkëpunimin Ministrisë së Arsimit, Sportit dhe Rinisë me qëllim që hajde ta hartojmë dhe ta konsultojmë së bashku këtë projekt ligj pavarësisht se ne kemi dokument cilësor dhe kemi shkuar në gjithë Shqipërinë, ja ku e keni dokumentin, merreni, bëjini ndryshimet e nevojshme, konsultoheni, bëni çfarë doni dhe në një farë mënyre të kemi një ligj të vetëm për të rinjt. Nuk e kuptuan se pse nuk e kishim këtë bashkëpunim, por u fillua një proces i ri për të draftuar një projekt ligj të ri, ku ishte një dokument mjaft cilësor që dhe sot e kemi depozituar dhe po e diskutojmë në parlament dhe po bëjmë krahasimin.
keni një dokument që realisht janë të gjitha pikat dhe mundet që të marrin disa prej pikat e dopta që ne jemi duke komentuar dhe duke rekomanduar edhe në komisionet përkatëse në kuvent se çfarë duhet të ndryshohen. Nëse referohemi ligjit të rinisë që është hartuar nga qeveria ose më saktë nga Ministria e Arsimit, Sportit dhe rinisë dhe ka kaluar nga Këshilli i Ministrave në parlament për të konsultuar, shqyrtuar dhe me shumë mundësi në datën 11 korrik do të kalojë në seancë plenare në parlament, ne shprehim shqetësimin që ky ligj realisht në një farë mënyre shkel kushtetutën e Shqipërisë. Nga ana tjetër, ligji i rinisë aktual që është draftuar nga qeveria dhe Ministria është antikushtetues. Është në mos përputhje të kushtetutës së Shqipërisë. Që do të thotë, nëse referohemi kushtetutës së Shqipërisë dhe mundet të bëjmë që të kemi ligjin e OJF-ve, por nga ana tjetër normalisht ne e dimë që Këshilli i Ministrave dhe qeveria shqiptare ka miratuar disa rekomandime të Konventës Evropiane të Drejtave të Njerëzit, apo nëse referohemi traktatit se si funksionon Bashkimi Evropian apo Karta e të drejtave themelore të njerëzit në Europë, nëse referohemi disa prej këtyre neneve të kartës europiane për të drejtat e njerëzit apo konventës europiane për të drejtat e njerëzit, nëse referohemi nenit 11 dhe 10 të këtyre konventave, që është e drejta për liri, për shprehje të lirshëm dhe e drejta për të organizuar, nëse i marrim nenet e ligjit të rinisë, janë në mos përputhje. Sepse nëse i referohemi disa prej neneve, që mundet të bëjnë që ligji aktual i rinisë, aty thuhet të bëjnë që të krijohet një rrjet rinor, që as pak nuk përcaktohet se për çfarë do të shërbej ky rrjet rinor. Nga ana tjetër thuhet që do të bëhet një organ vendimarrës që do të krijohet nga Ministria e Arsimit. Nga ana tjetër ne kemi organizata rinore, kemi të rinj, kemi grupe informale që vetë organizohen dhe duan që në një farë mënyre të bashkëpunojnë, pikërisht kjo është e drejta, por nga ana tjetër në momentin që ti ndërhyn si qeveri në sferën private të organizimit, thua që qeveria, nëpërmjet ligjit të ri për rinin, po tentoi të krijojë një artific ligjore për të marrë vendime për rinin vetëm nëpërmjet një organizate që e kontrollon po ajo. Tani kemi një shqetësim sepse nuk janë vetëm është shumë e saktë kjo që po thua. Kemi e bën disa shqetësime për sa i përket këtyre strukturave që adresohen për të ngritur tek projekt ligji i rinisë. E para punës kemi një rrjet rinor që përmendet aty, që nuk specifikohet se çfarë roli do të ketë, çfarë kompetencash do të ketë, që normalisht në një ligj cilësor duhet që të specifikohet qartasi, janë lenë vonë që do të bëhet publike dhe do të qartësohet nëpërmjet VKM-ve. Në momentin që ti kalon një ligj, me vendim Këshillit Ministrave. Në momentin që ti e kalon me vendim të Këshillit Ministrave, e sigurt që ti si institucion e ke aktin ligjor, por do që të arrish aty ku do ti. Dhe jo aty ku është e nevojshme për rinin shqiptare. Claudio, le të adresojmë elefantin në dhomë, thonë anglezët. A mos ndoshta e gjithë kjo mbyllje e Ministrisë së Arsimit dhe e qeverisë shqiptare për të mos bashkëpunuar me OJF të ndryshme, me grupe interesi dhe për mos të ngrënë pyk në terma të thjeshtë. A mos është për shkak të protestës së studentëve dhe ata nuk duan që të lejojnë më një situatë të tillë? Shiko, Flavio, gjithë secili i ri apo e von grup mosh tjetër në Shqipëri, si në çdo vend tjetër, ka të drejtë për të vetë organizuar, për të protestuar, për të ngritur zërin për një problematik të caktuar. Ajo çka neve po shikojmë nëpërmjet projekt ligjit, nga rrjeti rinor, nga Këshilli rinor që do të ngrihet një strukturë tjetër që nuk e kuptojmë çfarë do të jetë rrjeti rinor, çfarë do të jetë ky Këshilli rinor, dhe nga ana tjetër më e bukur aty cila është, do të ngrihen edhe këto këshillat rinor vendor. Dhe në qoftë se unë të pyes, në qoftë se mund ta gjesh, kush do të ishte kryetari i Këshillit rinor vendor në çdo bashki? Mund të më japësh një përgjigje? Kryetari i freshit i zonës? Jo, kryetari i bashkisë. Okay. Tani si ishte mundur? Sipas projekt ligjit. Si ishte mundur që një këshill rinor vendor në X bashki do të jetë në një farë mënyre opozitar në thonjza, që do të jetë kritik etj për të rinë. Si do të jetë mundur që kjo opozita në kuptimin e mirë të fjalës, opozitarizmi, dhe të ngrenë zërin dhe të shprehen se çfarë shqetëson, si mundet të shprehen në momentin që kemi kryetar të Këshillit Rinor Vendor, kryetarin e bashkisë. Dhe më e bukur është e vonë që ky Këshill Rinor Vendor, sipas këtij projekt ligji, nuk krijohet në institucionin e bashkisë, por lidhet drejt për së drejti me individin që është kryetari i bashkisë. Që do të thotë, përsëri kemi një tendencë nga ky projekt ligj që në një farë mënyrë ta
ta kapim organizatën rinore, ta kapim shoqërinë civile dhe të mos i japim të drejtën që në një farë mënyrë të ngrenë zërin në momentet caktuara për të kërkuar atë çka duhet. Shumë shkurtimisht, ose thjesht për ta monopolizuar dhe pikërisht. Ata që do ngrenë zërin do vazhdojnë të jenë në shumë shkurtimisht do doja që të prekja përsëri 3 pika shumë të rëndësishme që ne i shikojmë si shumë imediate, që ky projekt ligj nuk i adreson. Është folur mjaft edhe shumë dhe jemi lodhur për sa i përket kartës rinore dhe kartës studentit. Është një diskutim i gjatë që në 2015 mos them më herët, që kush e ka përgjegjësi që të hartoj kartën e studentit apo kartën e rinisë që të përfshijmë dhe gjimnazistët. Këto që u shpërndajnë. Kjo që u shpërnda, me aq informacion sa kam, është e bën nëpërmjet vendimit të Këshillit të Ministrave. Por nga ana tjetër, deri dje pavarësisht se ishte në nenin 100 arsimi, ligji i arsimit të lartë që duhet të bëhet karta e studentit, nuk dihesh se kush e kishte kompetencë. Në momentin që ti shkoje Ministrisë së Mirëqenies Sociale e Rinisë në atë kohë, ja i the topin Ministrisë së Arsimit. Tashmë nuk e di nëse ka kompetencën bashkia, ministria etj. Dhe thuheshe në atë kohë nga përfaqësues të institucioneve përkatëse që nuk kemi një bazë ligjore që të mund ta rregulloj ashtu siç duhet. Atëherë ti thua, më fal një minutë. Në momentin që nuk e ke patur këtë bazë ligjore, pse po e bën ligjin e rinisë? Çfarë rësie po i jep ti? Pikërisht, që do të thotë në momentin që rinia të ka bërë një kërkesë mjaft të rëndësishme, siç është karta e rinisë, karta e studentit, ti ende e le të parregulluar, dhe e le në ajër, dhe nuk e dim se çfarë do të bëhet. Si zgjidhet? Për sa i përket ligjit të rinisë që neve kemi adresuar dhe i adresojmë përsëri parlamentit me nenet që kemi përfshirë aty, është që të përfshi kartën e rinisë, kartën e studentit në këtë projekt ligj. Nga ana tjetër të mundet që në projekt ligjin e rinisë të futen më tepër nene të cilat rregullojnë punën dinjitoze për të rinjt. Sepse nëse referohemi, kemi një VKM për praktikat dhe nxitjen e punësimit të rinjve etj. Nuk mundet që një ligj i mirë të rregullohet gjithmonë me VKM. Prandaj kemi një ligj që në një farë mënyrë nuk na sjell një risi për të rinjt. Nga ana tjetër, meqense përmendë protestën e dhjetorit të studentëve, një kërkesë mjaft e rëndësishme nga studentët ka qenë ngritja e një komisioneri për të rinjt. Që do të thotë, siç kemi avokatën e popullit, por që të mos jetë thjesht një individ që mund të paguhet, dhe jo në rastin konkret avokati i popullit, por të ketë një institucion përkatës që në ato momente ku nuk i doli askush në mbrojtje studentëve apo të drejtave të rinjve, të mundet të jetë një institucion që të dalë aty për krah shoqërisë civile. Po që do ishte i politizuar, i caktuar politikisht. Jo, nuk duhet të që të jetë i caktuar politikisht, por të jetë një institucion i pavarur që në një farë mënyrë të mbrojë të drejtat e të rinjve. I pavarur vim te themra e Akilit, se zakonisht nga eksperjenca jon dim që kur ka ligje të reja ka gjithmonë dikush që do përfitoj ca fatura të kripura. Për shembull, te projekt ligji dhe prezantimi i projekt ligjit nëpër komisione, një nga pikat ishte në kuadër të financimit, projekt ligji parashikon financimin dhe bashkëfinancimin dhe parashikon madje mënyrat e financimit dhe zërat konkrete. Ka i faturë ky ligji, gjithë ky kuadër ligjor dhe gjithçka që do të tentohet të arrihet? Tani, kjo pyetje u bë dhe dje në komision dhe realisht nuk u mor një përgjigje. Neve përpara një muaji kemi qenë në konsultimin e projekt buxhetit afat mesër të Ministrisë së Arsimit, Sport dhe Rinisë, konkretisht për rinin 2020-2022 dhe nuk kishte protestave u thashë se bëjmë dot GDP-n aq. Pikërisht, nuk kishte në këtë diskutim asnjë moment ku të thuheshe që kaq përqind e buxhetit të rinisë apo kaq përqind e buxhetit të arsimit do të shkojë për zbatimin e këtij ligji. Që do të thotë, në këto momente, sipas projekt buxhetit afatmesëm 2020-2022 të Ministrisë së Arsimit, Sport dhe Rinisë, që është edhe ministria përkatëse, që supozohet që do të zbatojë ligjin, ose më saktë do të bëja të do ta udhëheqë zbatimin e këtij ligji, nuk kemi diku që të thuhet kaq përqind do të jetë për zbatimin e ligjit të rinisë. Që do të thotë në këto momente ngelet zbuluar. Dhe këtë gjë kemi kërkuar. Qartë, po nëse rrjedzohet ajo, nuk do i kalojë bashkive ky detyrim financiar? Nëse e bëjnë që çdo qytet ketë kryetarin e bashkisë në krye të këtyre bordeve të rinisë? Tani ne nuk do donim që kryetari i bashkisë të mundet të ishte dhe nuk do ta pranojmë që kryetari i bashkisë të ishte kryetari i Këshillit Rinor Vendor, sepse nuk do të bënte sens. Dhe nga ana tjetër, po mirë, mund të jetë kryetari i Forumit Rinor të asaj bashkie për shemb. Do të ishte më mirë. Por e bon që tjetë kryetari është shumë e rëndë, gjithmonë të keqes. Që do të thotë, nga ana tjetër për
përmbyllur e bën këtë pjesën e kapjes nga ky projekt ligji, është një nen në projekt ligj që thuhet Ministria e Arsimit, Sportit dhe Rinisë do të përzgjedh organizatën kombëtare që do të jetë përfaqësuese për rinin shqiptare dhe për organizatat rinore. Edhe e di se cila ishte kriteri që do të bënte përzgjedhje. E para e punës nuk ka se si ta bëjë Ministria e Arsimit, Sportit dhe Rinisë përzgjedhjen e një organizate kombëtare që do të përfaqësojë rinin, sepse në një farë mënyrë që këtu ti e kap me preferencat, pa dashur që në një farë mënyrë të adresohet dhe të shënjestrojmë Ministrinë e Arsimit, por nga ana tjetër, di cila ishte kriteri? Kriteri ishte do të përzgjidhet ai rrjet rinor, ai organizatë rinore që ka në përbërjen e vet numrin më të lartë të organizatave. Që do të thot, problemi nuk qëndron thjesht tek numri, që shpallet fitus. Problemi qëndron, nuk e dim, është që të mos e paragjykojmë, por problemi qëndron që që nesër mundet që në një farë mënyre të mbleth 100, 200, 300 organizata që janë fiktive, që janë thjesht me emër, që kanë thjesht një adresë në Facebook, dhe kaq. Dhe nuk e dim se çfarë bëjmë. Po çfarë kriteri? Nuk e dim. Kriteri kryesor është çfarë rezultate konkrete jep kjo organizatë rinore që do të përfaqësojë të rinjt në Shqipëri. Dhe shumë e rëndësishme që në një farë mënyre, ashtu siç edhe trumbetohet, të jetë tek merita. Çfarë ke arritur ti? Nisë mesazheve se më pëlqen që ka pak kritika. E para një mesazh për çështjen e duhanit që po diskutojmë, ligjin e duhanit, këtë të riun që s'ka mos i ka të hap me kur të jemi pa lek, nuk e di si do ta bëjmë. Do thënë mbrapa restorant Durrësit është një lokal që nuk pyet se pihet shumë duhan, nga mëngjesi darkë si duket ka ditur ku ta lidhi gomarin. Pse para jo, vetëm nga mbrapa aty vendit. Diun ca vende që mëngjes Flavio, normal që ligji i rinisë nuk do funksionoj kurrë, pasi në vetvete ne të rinjt si jemi pyetur asnjëherë për këtë gjë, edhe pse e bëjnë ligjin për ne. Unë jam vetë student, por as shokët e shoqet që njohim nuk kemi dëgjuar asnjëherë për këtë ligj. Me pak fjalë duan të përfitojnë të gjithë nga ky ligj, gjoja në emrin ton. Madje kur po diskutoj ligji i rinisë, të bëj edhe un pak kështu autoreklam, kam bërë vetëm një propozim dhe propozimi im ishte që siç kemi kuotat gjinore në parlament, kemi kuotat moshore, jo ta vendosin partitë, po të jetë detyrim neutrale, dhe pastaj ti shohim sa më shumë. Sidoqoftë, ja pra ai që flet për komisionin e projekt ligje fonde që vetëm zotëria i ka dëgjuar, ndërkohë në të tjerët jo vetëm që s'kemi marrë pjesë, po as nuk e kemi dëgjuar kurrë. Ndoshta duhet konsumoni pak më shumë media tradicionale, jo media sociale, se aty nuk flitet për projekt ligje, për komisione. Ndërkohë mesazhi tjetër thotë mirëmëngjes Flavio, jemi katandisur keq Flavia thua se jemi pronarët e flamurit të rrota e qerrës, jo më pronarët e flamurit shqiptar. Mesazhi im është shqiptar protestoj kundër çdo qeverie, si e djeshmja dhe e sotmja, akoma më shumë për sa i përket shoqërisë civile, ose është pjesë e shoqërisë ose nuk ekziston fare. Ose është pjesë e keqe e shoqërisë ose nuk ekziston fare. Faleminderit, na thot Iliri. Në fakt, edhe nga qendrimi yt Claudio, edhe do më lejosh ta bëj të drejtë për drejtë këtë pyetje, por edhe nga eksperienca e viteve të fundit, duket sikur shoqëria civile e ka ul pak pazarin, nuk është ajo që ka qenë. Tani për sa i përket edhe pazareve, sepse kemi edhe të rinj dhe qytetarë që na. Jam shumë dakord. E theksoj. E kemi fajin vet ndonjëherë, edhe si aktivist, edhe si shoqëri civile, sepse në një farë mënyrë edhe dje në komision kam parë haptazi se sa fresk disa organizata që punojnë me të rinjt ju bëjnë institucioneve përkatëse. Jemi këtu që në një farë mënyrë kushdo qeveri të jetë, kushdo ministri të jetë, kushdo institucion të jetë, të mundet që të jemi zë për të rinjt. Në momentin që neve bëhemi palë e shëmtuar, sepse ti mund të bashkëpunosh me një institucion dhe nuk ka asnjë gjë të keqe. Por në momentin që ti shkon një institucioni dhe i thua, hajde dhe më dëgjo, merri parasysh këto kritika që po të bëjmë, sepse në një farë mënyrë është në të mirën tënde, sepse ti do ta zbatosh ligjin dhe nëse do që në një farë mënyrë të mbash në Shqipëri atë 80% të rinjve që duan të largohen jashtë shtetit, atëherë është shumë e rëndësishme që në një farë mënyrë të bësh një ligj goxha cilësor. Për ta mbyllur, në ligj thuheshe të rinjt nga diaspora. Nuk është e rregulluar fakti i të rinjve që janë në Shqipëri dhe thjesht e von në këtë projekt ligj vetëm një fjalë ishte futur të rinj nga diaspora dhe nuk ishte specifikuar në as edhe një moment, ore si do të konsultojnë këta të rinj nga diaspora, çfarë kontributi do të kenë, etj. Claudio, pyetja e parafundit për ty është çfarë i thotë gjithë shqiptarëve që po të ndjekin këto momente?
Të paktën për sa i përket pjesës së rinis, është shumë e rëndësishme që në momentin që ka nga këto ligje, nga këto projekte apo politika që prekin interesat dhe të drejtat e të rinjve, duhet që të jenë më tepër kërkues. Jam shumë dakord që ndoshta dyert e bashkive, dhe nga sondazhi i fundit që neve kemi bërë, 81% e bashkive në Shqipëri, 81% e të rinjve shprehen se bashkitë i kishin mbyllur dyert. Flasim për mandatin që sapo u mbyll përpara atij qershorit. Imagjinoni, janë dyert e mbyllura, por në qoftë se nuk trokasim, do ta kemi shumë të vështirë që edhe ky projekt ligj të mos diskutoheshe aq sa duhesh të diskutohet. Pyetja e fundit fare, shoqëria civile, a u bind që ky është emisioni më i mirë i mëngjesit? Është fjalë lirë, e bon dhe kjo është shumë e rëndësishme për sa i përket shoqërisë civile. Dhe fakti që u shprehem hapur dhe pa dorashka është diçka e mirë dhe prandaj mendoj që është një emision që duhet të ndiqet. Qartë, shtasisht nuk ishte gjë si kështu, po s'ka problem. Nuk do tentojmë sërish me projekte me shoqërinë civile t'i bindim që ky është emisioni më i mirë i mëngjesit. Miq të dashur, do përcjellim Claudio Pulan me nderimet e rastit dhe do rikthehemi pas pak, kemi një tjetër të ftuar sigurisht në Kafeinë TV dhe Radio 105.7, ndaj qëndroni me ne.